Teknologjia bërthamore e Rusis mund të zhvendoset nga toka drejt hapsirës. Shtetë dhe bashkuara paralemruan se Moska, po zhvillon një armë të resh qëtësuese anti me kapacitet bërthamor, e cila du të pozicionuaj në hapsirë. Inteligencia Amerikane beson se ka më shumë gjas të bëhet fjalë për një pajisje me energji bërthamore, që mund të blokoja po verboj elektronikën brenda satelitve, se sa një testat bërthamor e shpërthyese për rëzimin e tyre. Shqetsimet u adresuan nga zëdhën si shtëpisë e bardë John Kirby, një dit pasi një lëqvënës Republikan, para lajmëroj për rezik serios për sigurinë komptare, duke në spekulime nga më të ndryshmet në Washington. Teksa jam i kufizuar mbi atës e qfar mund të ndaj me publikun, lidhur me natyren specifike të kërcenimit, mund të konfirmoj se lidet me aftësi antisatelitore që Rusia po zhvillon. Arma nuk është dërguar ende dhe pavarësisht faktit se ambicje mbetet qëtësuese nuk ka kërcenimi me djadë në jaskujt. Zëdhën si shtëpisë bardhu kujdes të theksonte se nuk bëj fjalë për një armë që mund të sulmon të qënjet njërzore, apo të shkakton të dëme të drejt për drejta fizike në tokë, si qëthuet presidenti Biden është informuar lidhur me të qështjen dhe po e trajton të me shumë seriositet mundësin e dërgimit në hapsir të armës antisatelitore. Moskaj hodhi post për dhe akuzoj shëboan se po e përdor të qështjen për të detyruar Kongresin të miratoj paketën e re të ndimave për Ukrajinën. Për vite me radhë, zyrtar Amerikan dhe ekspert të hapsirës kanë paralimruar se Rusia dhe Kina, po shvillojnë me vendosë mëri i kapacitetet të ushtarake në hapsirë.